bakalım. Batı masu götü vermek gücüm anaysan. Hey kuşa be apet diyerin. Os popunoy ma paket do probleme do garkesa bera nak to objektet. Ju lutem. Labinoti koka. Artes? Ha? De numroj tre me sil dirna, more ve... Pa tha deri sa të mbroj deri tre në otë dirna! E me le dirna po sotër! Nja! Nja po thër! Dë tha! Ua që? Ha, e hongre! Tarzan! Allo! Qa fëtë? Qa pëto? I mranda! Po që le dirën? Me sil dirën? Ha? Qa pëto? Qa ku? Ha, ka fëtë dirna! Kua? A u lëdhe, a dhe kjo mështë anë, mështë prejtë! Pasha thmitë shkom fajnë, valojnë kur që shkom fajnë! Artestë! Atë kom thonë, nuk du kur fanë instalacion e lokalin ta. Po. A ditë që kjo është lokal, serios? Jo. Hajvan, hajvan, ku është tha me bokë si farë me përzikësi në gjyrëna? O, uran, unë jam të përzikë në gjyrëna se është urdhër i prej pelartit, Bekimi më ka thonë. Bekimi? Bekimi. Pse Bekimi më përzikë në kalin temë? A, s'me përzikë në gjyrëna ta? Ha, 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 Qërë e kur të thirë i Bekimi që tash, he? Nuk ka nevoj me thirë Bekimi, lakëna. Nëse na duhet Bekimi e kemi numrin e thirim vetëna. Qërë e mëre, qërë, i pas ka li e karikat krejt? Valla i pas në heket karikat, interesant. Opa, tjo, valla, juve kam ju heket, ju ispë s'tjo. Valla, me kanë me hek, Labinat? Artest, meni her me hek të në gjyra. Pse vlo? Puna, pezolo. Pezullot, edhe... Qush pezullot? Po me dojt puna ti pezullot, jo e jona. A, po se na duhet me vazhdu, po jem bërgjë dërim fëtë. Po qysh jo? Mirë, no? Zërbadi jo me këtë dhe që pule ku bo. Si beda gjere! Po tash, këtë që ka na dojt të është dëshirë, me pos një e për tje, me këtë dhe bja një spullës. O, për kem! Allah, kire, për se këtë dhe në shtashtë, për këtë dhe në shtashtë, për Nije bre qurri. Më falë për kemë. Qurri. Ti... A pajtu është me njeva jo? Qa është lovë? Për diskotek o për kemë. S'kom vaktu në për diskotek. Qështë të një për kono të një që për kemë? Jena unë edhe sa zabra. Po? Po, duhet me kono në aty se dikush duhet mi siguru ju vaty. Qëpar siguri ju vërë me kemë unë jem aty me dosht keke ftyrat jam kriti. Po, nuk kom vakt edhe s'muj njerë se unë investime s'kom vakt. Boni t'i shka tjetët. E që me bo, Bekim? Qeneni restorant. A? Restaurant me qira. Shka me qira, e vë shkoni një seni punës. Jo, jo, nuk minuva me qira, po thash kështu me qira, për din qifte darka romantike. Ku, e për të bo kejt koq. A? Hajt, boni qka doni. Bekim, fitimin 50-50. 50-50? Ti trehti më sotë përdi, jakon që mu këto! O, nuk du në kur farfi, as 50-50, as 30-30, shkoni me riparën, bërni shka du në vish kartelin, më sajtë një më më malu. Ikni! O, Bekim! Bo, Bekim! Qa? O, Bekim! A, apo ma e prëvish edhe sot kartelin, më staj ljike! Ha? Ja, përshim se s'ka nevoj, s'ka. Shit, s'ka nevoj, jam thaj moj vet? Kur, tashën e kur. Amo, Bekim. Ja, di qka pas ka bova ki? E qka ka pas me bova ki? A është lokali juj? Po. Ajni të sigurt? Në këmë këtë brej dhe atje piqoshit ajni të sigurt. Pash familjen. Bërë, ndoknej, a kjeti djetë e Bekimi? Po mërë isha dhe tërë të thash po. Që ma dhe tërë për e rëtë parë jënë të dvetë dhe... Isha! Edhe, babë, aja dhe parët. Ju! Që ju pse mërë? Pse se ka gjithë aty të venë në së bërë? Që, në në ku artisti? Ishbe, isha tje, isha tje, ish... Fësë... Babë, u dashtë mi adhon parët, apo mërvesh, u dashtë me lypë tonë ditën e lume, edhe mi adhon parët, kur u kona fati bunë? Dje! Hmm.
Kuku! Kuku e kuku! E kuku e kuku! Oh, kuku! Kuku! Mos kukat! Pare t'i kom gjep! Gabim është! Si shdasht mi pas në gjep, apo mervesh, u dasht mu kon gjep të bekimit ato sët! Po pse? Qysh be pse? Qysh be pse? Qysh pse? O, djali jem, kush është taj që s'ka qep mja këthy pare? Bekimi! Pse? Se don mi u rrit fajdja, mi hin përqinje, me hyp 20%, apo mervesh? Rita po vjen, Rita po vjen! A, ganimete, we go, we shall. Teze bre, ti hong kësha dur, deri mbrëllë. Mbrapa jash kanë met, kësere këtë, ne. One ja ha dur ti mbrëllë të lëmbace, se one e ku porosit, ndash ti me porosit të lëmbace, do është me thirë të galja dhe me pagu pizën me hongër. Këtë qysh me pagu pizën, gani met, pse kjo pizë nuk angoj tempo, angoj të këti? Se është këti? Qysh mëre këti? Mërë, unë e përdu pizza, e më lokal temin vla, aji... Do është me porosit, uran, do është me porosit dhe me pagu, mi tokë parët, rep. Në objek temin me porosit... O, nuk është objek i atë, o, të do matë, është objek i... O, bab, a jam në andra jenë të më vadit, o vla, s'no... Jeqë mo... Ganimete, ngo kënej shka bëthëm, me shku me ma boni që si pizza me njerë, me qika su gjuk, me qika shka shka, reshke pak ma shumë, edhe më njësën me njëherë me ma bo. Mas pari duosh me përësit të njëtë, mas anë e njëtë s'ka përde. O, bëzër. Edhe dhe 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 pesha të hytë, dhe të bukën radë në objekt që të më ranë, dhe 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 Ops, bre, qa ki? Lana, i t'habit i kej. Lani. Maran nuk po mlojë këta, po besht të gjëshë është po mlojë. Hajt, se s'ka derë, se kështu ashtu ka ndodhur një ndrim plan programi. Qik, s'ka e që besht kështu. S'vjen mare, gru s'martu me ani kujna këqëru mund sot kështu pesh, ha? Qire mëre vetën mëre që e bosi si... Jo, aj, një me ti, koke... Mele! A kum shtu pesha? Kusht më rrbesh, far pesha, ish më këti far pëbis, ju ka po djali sa vetë, shkëj, ju s'partu me pesha. Gjellës! Pa ta zi për të kësh. Kuk! Leja tje gjyrat, ade, hetë këtu! Që ku i ki këto bujnesa, këto drejsa, drejka rikat, veshika rikat, me tavolina, me krejtë, se kësë vetë, po, peqele bre stavra, apë? E, në stara me hongër, qipsa, më knoqë. A, gjenove. Bajza! Qka po qenli se... U, po kjo nuk pedeka, jo se te, po s'ki pas të me qësh me ditë, s'pe deshe. Kismet, peqelim restaurant me qira. E, dhe mu ma, me qira bon, nuk ka problem. 2000 euro është qira, ja murjo e bojmë kontratë, shumë të natirin. Me qira, një there bekimi pra fali për qira. Jo, nuk kem na qka flasim me bekimin për këtë punë, a bab? E vërtet. Ofta. Labrador. Si pyolli ku ke bosh? Ai do boti këtu? Po, ç'është këtu? Labrador, bosha ti thot shefi. Ime? Labrador lësh karrikën. Labrador kape karrikën. Labrador lësh karrikën për të thënë. Po ne po të thënë kape. A, vabe, ku kua be, shu, a be, kape! Lisho! Kape! Shu për thamë? Kape për thamë? Shu për thamë? Lisho mërë kape? Shu, qo, kape, hajman! Venja! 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 Bolli, bolli, mërë mëse e mëtët! Hej, o bëgjim! Saronda grajot e qërë! Hajde se u kënaqëm për rejnë e minutin!
to no, bikem. Para no, bibi. Çe po ta ja, merre se me ty po të më. Ja, ja, ja. Mu më së përzi. Çe kosht orhani, ajo është bos. Jo, bre, jo. Va, zdi me, përdore, që si me në të bëllok, jo. A, alo. A, e një mirë, bi. Qa po thot? A, që sheni? Qa po thot, bre? O, bi, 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 kim. Ty be, që, që, të, të, po në ishim. O, kur gjo që pëm përcilin si ushtar, më pëm. O, bi, kim. O, propagon. Pas po, leni sak, me një. O, bi, propagon, dhe kim e këm bovis për me kriju uran dorë, muren me smirë dhe ti. Po. Qa po thot, bre? U bo, bi, kim. Meni hero, bi, kim. Ty, ty, të dhe ty, ty, të dhe ty. No, no, no. Qa tha, bre? Babë, në gokënej. Filini baba, më fajni se babë, thash. Tha, si të bohën, 5 minuta le të mvizatuot të avnija në zyre. Koko, ko ka bojë zes dita. Ka të randë, valla. E, për ty, a tha t'i shka? Jo, për mu, tha, orhani, ma i miri, tha, me dalin t'ashe. Aha, ma i miri. La falisho që dihet këtu kush është, ma i mira. Dita! A vërti tha me shkua po pëllu në hajgare? Po lun, ku mu i me lujtu në hajgare, e s'kom kondicion më zbo hajgare, hec nisu, nisu e thef shkomën. Un po shkoj, po nisna, po? E nëse vonuna, po? Lemro u fikën edhe lomit. Po dhe burra, tajt mirë ma këtë, rruga marë, edhe nga. Nëse pyt për mu, thoi Urhani, u shku të lydja në gjumëni, diçka i ka do pun. Ty mërmet! Shehe gonës pycën, kusht ka tha ty me ble pycë? Jo, mërë nuk kom ble, e kom bove. Atina! Po, mërë qërzdi, adin, po e kom kryu në shkollën. Kë? Paris. Paris? Po dhe na gjeltorën që jo konë dhe. Po, a e gjeltorën në më t'i qenë! E të sëmërë ka pe papa me lunë? Po s'kom qka me menun e krejti komë në kryo i mele. O, menun, po qka ka me paske në kry, teza e këti shpirt zio të është... Ishte për një! Ku, shefet pithutje e poshtër, mu, anive? Se, a mu më tha? Pa the shefit! Po, ani, po të redhe, ty ka me thoni dit. E, së në mas njërish kur të nish. Jo, mëre, unë nuk me në vashtu. Pa që s'ki qa me në ty përni, hecë të kushin! Hecë të kushin! Si a përshon, ti, si a përshon! Hajde, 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 veç i len që aty në banaka si këter pe i këtuj. Hajde, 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 falim njërës me thonë të i përë. Mimi! Po pije, një mërë edhe i këthën në depo atje, këse përkërësisht puna është e pezulluar. Se? Pse se qashtu, do me thonë, i mërë i këthën atje. Qysh mërë mele? Qka mëre mele, qka me cila mele, qka përke, unë të konë këto t'je mele, thajka. Orhan Bobaj, s'ti kom pru ty, po ja u kom pru zojave. Bravo, Naim, ti veq e hop gujen edhe cicerën edhe m'kallë zënë so... Gujen një për s'qipin që pe hopit, ciu, ciu, 89 euro e 98 cent. So? 89 euro e 98 cent. Që ku i ki i da dhejtë? Dyhe, bakshish, cent, bakshish. Qëre, merë mësim, qështu punohet e jasi ti, ma tak, pare tak malin. Malin, tani pare, so me rëndësi, merë mësim pak qësh mahat puna, jasi ti. Edhe ti qështu, a? Edhe ti, ja, edhe ti, po, unë e jam furnizus, unë më thot furnizusi pranari, bëjle cicija. Po, më thot furnizam, e furnizaj. Meles! E sa rata? Sa shtë runda? Ju nuk vëna, e më dhe veç melja! Guja mu më thoft, guja mu më thoft, guja më të kërot! Që, sa ron, po, që, që gjej ka fajn, që gjej ka fajn se s'ma ka furnizu gujen me tomel! Pa mu furnizu me gëp direkt pe i gotës mu! Guja me tomel nuk ma qetë! Po, po, jo, jo, une, veç të e vësh gujem, veç të se u mësu në po këtër hanit atër të nëhere, që rëkjene për banak, veç të lpi me labinotin! E qes pe i pune tu kesh. E fa mua, mele? Ja, ti me di ka dush mu puth, ti. Ja, me falë mu se kam puthje, ta kem. Nita? Hish mu! Ja? Ti e dino me kem, këtë lokal,
babë e babëzirë kanë majtë. E, me metë tonë pa lokanë. Oshtë, si me metë Kosova pa Mitrovica. Mama, ke metë pa lokalë, avni. Ha? Që, a, s'ki lokalë, mo? Mo, përbekim, pashë Sokolin. Së në Sokolin? Në Shqiponi. O, s'ki, mo, lokalë, u kry kë, mo, abet, se ke këtu i borgjën? A, përbekim, pashë Arhanin, dje erda këtu me t'i këtu i paret, po ti nuk ishe këtu. A një mëra mi qëtash, a i ki? Po mërë i kom, i kom, që, urdo me kem. Pasmi. Mere, ik, kur ti bëjsh krejt mi këtë. Kje, që urdo me kem? 20% ka matës i gjarru. 20%? Po ti the 5%? 5% kom thona dit, si ke këthu i dje, t'ka hyp 20%. Si këthen mas një ave, 50% dush mi këthu. Ik. Hep. Qa me bobe ke mon? Ku di marone qka bën ti, bën qa dush, shqit e Orhani. Po kush ma blen Orhani në hape ke mon? Ku mu e thirë policin, thëra. Po lebe posh familjen Leonit me thirë policin, po qfar policie posh zotin, qka munët policia mi bo qorrit? More, qëtë në gjëgje pa ditë? Po shebo, lebe këtë shtetin ligjor, më së më lodhë me ta, po është zotin, kjo e bje njëjtë, si kur mi pa ditë gjykatat. Po, pse? Qysh pse, qysh pse, po qorri kontrolon edhe gjykatat. Miri e tash, të shtë i rindrejt, qashtë edhe kur t'vi njerës të i pret miri, o mërë cetrë një audesh, joklën e rindrejt, që, hajdi qysh, hajde e po vina na, kinë se jemi qifti, që kemi onë restaurant pe qira, pret na mirë, mirë, pret, ha. O fëll! Që e të bona ka ti deri në fund shkum! Më kërë syni, në fakt! Më kërë syni, s'ko arti syni, hajde! Hajde dhe një ek! Që? Ka... Hajde... Mi brava Sarata, mi brava Mele, unë jam kamarjeri juaj për sonte, e fakt të kështë për këtë mrami... Më të këtë dhe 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 Një një kinë se, kinë se jemi qipë ku! Hec, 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 ullëm! Ej, brava, kamarjeri juaj për sonte jam unë. Diu në ishtin si në shtëpin tuaj. E ke se zetë. Ke pa zetë? Po për ke e ke, po. Shkemi Kingu, a? O, Kingu, hajde, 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 ullu, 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 sa kemi. Erda, erda, që kemi të të ullu më aty, a? Me shef ata? Su shef? Mi brava? Unë jam kamarje juaj për sonte, qëfar dëshërëni të konsumoni? Nije, nije, bu dollën mirë nama pik ditës! Një kafe. Një kafe, Lolo. Një kafe, pati. Ola, bo të mire, ki minister. Ja, se rëzësh mire, ki se kujtë, si lëdru e ko. E, vashtë, vashtë. Ja, ja, ku i kene edhe lehen e punës, dhe të në shkua një këtu, dhe t'ja vë një emrin restaurantit. Që? Besa! Besa, që është? Jo, besa, besa, po besa, bekim sa ronda, besa! Jo, s'pe koj ka, jo, besa që pas të rreni, herë. Ma që s'bën, une ku jëm aty, une ku menu për restoran me ku? Mireki, mireki, më falë se harru. Besa me! Bekim sa ronda mele, besa me! Besa me, po, edhe që ka për bën gëndi. Sigura e konga, besa me muqaj. Nije muqaj, qëfar nije besa me muqa, besa me. Qa përqen, besa me muqa. Como si fuere esta noche, e ultima vez. Minister, ona përnët, hësë qëtë asë të të kofë, bashkë. Nej, kemi në rëvene, ta nej. Falj. Ideja ishte briljante, ata gëzoni, ha? Po shikoni, për këtë dokument, për këtë leje nevojitet, paktën 100 euro, ha? Ha? 15, 15. Qush pas t'i ka vopi këtë një? Jo, unë e thirin telefonit e s'ke zemë. Mun ka thot që ja ka dhonë? Po, rejtë nësh po atasht për bakshish, ha? Për bakshish? Bakshish? Që t'kofë e ki... Bakshish, që saron? Mele, qush kënaj bina, se dhe i qimë puni kemi? O, Melua.
Ganimete! Bima do benzin! Tull, që e ki nërmen me bon? Më ly me benzin, edhe mi ashti flakën vetës mu kallë, veç me pres babën let vjen. Pse babën, aj që ki me kallën babën, aj kallë të babën, veç me përdojsh si shkrep, si. A e mbyrve sa për me rogë zjamin. Me rogë zjamin, po, se kur të rogësh zjamin, ti, qëre, ti, kur të rogësh zjamin, ti kallësh ma shumë se gumat e një moj, shiesh pe i morë si shiesh. Ha! Me so parë, menë mërë me shku me dy bërsh të bekimi, ej! Meni palë, menë edhe ato babës temi, ku më shku ashtu pak. Po shete bratë, babë keqë. Pas po japim, bëna im ketë me dhe kompenzime, me dhe sabron këtë kërë kërë kërë. Ndru me këllë vdysh. Si, ka, ta dhe të bërë kërë shmadhanë zda, shta, po, ose adin qka? Po, jo mërë, po, ka, ka oferta dhe për to. Antigona, nona jote, se ishë marakli, nanë kinkitite. E bari, e bari, oha, ato i ki delet, melja e mur lehen, rrete. Kjeri ta? Jo t'kirët, po të restoranit, këti ministri ja u bëri, minqyre. Se s'pe angazhon edhe ti ministri, një njek me gjëgj, anë i cënë? Po, me mjek mandej mu në bikimi me Gulinov në përshet. Nuk marr asni vendim për ardë baba dhe pikë, mësëm mësëm. Ku i ki atë babë, ku i ki? U shku me folë me bikimin. O, nga muste dhe polici! Po, njët, nga i ty më kon të jetu në Austri, e thirë njëri. Kon me thirë, këtu të vjen fetohu, të spostone dhe së ndohë në kërqeq, dhe s'ka ku, është të marshu. Mërë nuk ka vetëm fetohu polici në Kosovë ka dhe tjerë? Qap i e pëzoni, taj nuk ka fetohu, që mështë me dohë në valë, më s'kinër e heqë pas për shko gjopë, dhe ti për bërë shke vesh në politikë, për me më falë për zotë. Pasha fmit, tu më bësi që shanë sa dhe të bezise, vendimi prilë që ta sa e mora Petronit, merdi informata që to, gratë, mas miri vlo, mi mshilë në drynë, drakë, në shpe mrena, po drumë, po drumë. Jo me tavani që a i tira, këtë të bërë. Ja, me mshilë të dirë. Po dhe me të, jo me dirë, me tirë. Tullë, qëre që jetë pa punë mësë për merak, unë e të marrën punë, e që më stani? Qështë punë, farë punë, që farë punë? E marrë si shoferë. Që mërë po viju në shansë, po viju në se edhe shpirtin për ta bingë këto dy shriga që do vlo ma të fshisa, po dalin notë për tut, ma vlo me punu në tonë. Ha, thash, e marrë si shofer. Kur gjënu, kur kush nuk foli me ty, e marrë njëri si shofer që që shkish, si të kë, asni patarin se pagun kë, që veç ja që një ka qket këtë shklak, edhe këj për në gjonë shoferit, veç edhe një dy postera që si në Sabrina, Samantha Fuchs, të ne ishe që hunë me kalendor të vëgjela ty, edhe gati është. Qashtë, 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 falim derit që për nga shpëtëm, bile, bile, nëse mundësh me angazhu avnin si shofer, veç ja që një, dy, tre, jastika që me jutë manal. So, edhe, po, edhe s'ki nevoj mi qitë poster heqë, se, se ja qëtë Antigonë në live. Qa shot? Qa pëkesh me ti? Qa pëkesh me ri? Qa pëkesh në tazër ti? Ku pe atje ti pëkesh këto, a? Orhan! Orhan! Papa! Erë që brita. Ullë që aty. Falja. Orhan, o po e se zdite, Orhan. Do me thonë po dashka mi mbledh burat. Jo, burat, po. Lamit në isene, lamit i ka bëjnë. Jo, brej pa lamit, po shikti. Bekimi, po do me në marë lokalin. Lokalin, këtë lok, kafe në qubë, a ja qove parët, vla? O, ja qove, ja dhash, nuk i murë. Tha, 20% më shumë, tha se ka kalu afati. Qysh mërë afati, pa i the, o, qërë, o, qërë, që del pareve afati, kur ti marrë shpore jam, a ju the? I thash, djoli jem, qka nuk i thash? Bili, bili, deshte edhe merë, për tu të thash, dele tre, ty më ndeje. Jo, dhe bërë mje, paske bo se mundët më ndalë kur qona për imësimit. Nejse, ku ka bo e zezdita, do me thonë. Tash, nëse nuk ja këthejmë, mranda kësa jove, hyp ka mota 50%. Ku? E një raporet, e ja numruva, ja rosam... Edhe su joshke! Kingua, kingua... Iqo kungulishu. Orhanua,
Jo, po, ta në shkruajmë? Tash, bab, qysh mi, hiq mu be, hiq mu be, hiq mu be, qysh jena të zirëzile më thumë lodhë. A djenë qysh, mu ka rras një menje, me shku, edhe me i prik, ato. A, ja, ato jo, lutem jo, ato jo, ku qysh jo. Oh, zëti avni, ora, e di që jeni në halë, por të lutem në shkruajmë. A, pja, hiq mu bre, miri se posë, zëti. Qa pëta mërmendja, naimit. Pse naimit? Ja lip naimit. Orhani, lutem në shkruje këtë, sepse... O, minister, ik meru me liberalizim, më lirat, lutem, keqen, mami. Po, pëse s'pja lip nanës naimit, i kimi e për papë? A, pas kofë, shë ube, për, brobi, kom prish put ma të igonën, imi për lo pak qaktu dhe, s'më kërë qështë... Po, kërë gjete me bashkë tash mi prish, po shko kërkoj falje, qoj lula, qoj lula dhe në mes lulave shkruj. Dear Mr. Antigone, I love you and happy 8 Mars and... Adin, kërkoj po, edhe qoj shampon, qoj edhe tomel, tomel e t'ja mushin në kujë, edhe një sapon, edhe pajtohet, besëm. Po. Ape në nshkruna më morën qafë o plaku. Lutem. O plash, se u te plash. Ose është e minë. Ose është e minë. Adin, bën vaki, ganimeti. Bën vaki, ganimeti i ka dikon të rujtuna. I ka këtë rujtuna. Në i cente, kalon dikon ona. Edhe na jep. Ja këthejmë, ja këthejmë, babë. Falim derit o njësha jeni kinga. Ska që dysh, ikin li prashta. Se një me falim derit për çka? Për në nëshkrimet, zëtë jam një u. Qëfar në nëshkrimet, shoklozë? O tash, me këto në nëshkrimet dhe ligjërisht, lokali të akon Bekim Qorit. Ku ta gjejmi, mozën tash? Babë, tash kapitullum. Kapitullum, besa. Kapitullum me në nëshkrim.